Gjykata e lartë ka vendosur këtë të njëjtit të mbajë në fuqi masën e arrestit me burg për ish-kryetarin e Bashkisë së Tiranës Erion Veliaj, duke rrëzuar kërkesën e tij për një masë më të lehtë sigurie. Vendimi vjen vetëm 3 javë pasi SPAK shpalli përfundimin e hetimeve dhe konfirmoi ngritjen e 13 akuzave ndaj tij, prej të cilave 9 janë për korrupsion në shkallë të ndryshme. Veliaj kishte kundërshtuar pretendimet e SPAK-ut dhe kishte kërkuar që gjykata të merrte në konsiderat një masë alternative ndaj arrestit në burg, por kjo kërkesë nuk u pranua. Një vendim i ngjashëm ishte marrën dhe në 18 qershor, duke forcuar pozicionin e akuzës në këtë çështje. Vendimi i sotëm vjen rreth një vit pasi presidenti i Republikës dekretoi mbajtjen e zgjedhjeve të parakohshme në Tiranë, të cilat u kërkuan si pasojë e arrestimit të Veliajt. Megjithatë, ish kryebashkiaku kishte dorëzuar një ankimim edhe në gjykatën kushtetuese, pa mundur të shmangte procesin. Dosja ndaj Veliajt, të bashkëshortes së tij Ajola Xoza, ish deputetes Klotilda Bushka dhe 6 biznesmenëve të tjerë është tashmë paraqitur në gjykatën e posaçme, ku është kërkuar nisja e procesit gjyqësor. Seanca paraprake është caktuar në datën 10 tetor, ku trupa gjyqësore do të vendosë për hapat e mëtejshëm. Hetimet për këtë çështje nisën pas një denoncimi të bërë nga shtetasi Nesti Angoni, një personazh anonim i cili vuri në lëvizje organet e drejtësisë. Sipas dosjes, gjatë verifikimeve u zbulua skema financiare që lidheshin me kalimin e fondeve nga Bashkia e Tiranës tek organizatat jo qeveritare nën kontrollin e Ajola Xozës. Gjithashtu, SPAK ka dokumentuar 9 raste konkrete korrupsioni ku janë përfshirë edhe kompani dhe biznesmen të njohur. Arrestimi i Veliajt u krye në 10 shkurt brenda ambienteve të Bashkisë së Tiranës, duke shënuar një nga goditjet më të bujshme ndaj një zyrtari të lartë vendor në vend. Procesi gjyqësor pritet të tërheqë vëmendjen e opinionit publik dhe politik, pasi përfshin një ser akuzash që sipas SPAK përbëjnë një ndër rastet më serioze të korrupsionit në administratën vendore.